fillon për të zonë ekonomika dhe... Qarë është agenda? Atiu, dhe mirë, si ka rëngë, dhe një mirë. Mirë, pa mirë. Me protokoll, shefat janë Arbeni dhe Talali. Janë balë për balë. Unë dhe Balbona jemi... Atë e përra se s'kene të ru, vëtëm pak. Dhe të ratë të jashtë dhe? Po, të vizitorë sot, të sigurisht për të njohë dhe ma se qëfar ne kemi realizuar si partner privat në ratë parë në përmushën për menajimin dhe zhvendimin e zonës të ekonomik në rëto. Po si qëtëra për të njohër ma për të kërës ata qëfar kanë rësë në kërimi partnerit publik, që është dashur të bërë, po se edhe që të duhet të bërë, dhe sigurisht që bëjën shumë e të kërimre. Mund të përmendim që në këtë vitet e para të funksionimit kësaj zonës të trendshme, sepse me siguri e dini që obligimi partnerit privat në të rastikohet komitet, infrastrukturën të e brendit më kuadrë të zonës të rastikohet. Da jo që fa ju e shimi si investimi realizuar, si punë e kërët dhe e mëtash është 100% punë e partnerit privat, të asë gjërë pjesë ose në të rrimë jashtë zonës, është pjesë ose rrimëja e autostradës, është sjellja e rrimës elektrik ose kapacitetit të mjaftueshëm të rrimës, e ne si do të gjonë edhe qëllimin i të nëse vizionin të e përtarë. Gjithësësi, një nga 5 shkyllat përcaktuesit programit gjellot për individ është angazhimi i saj në përmbushit të paradisë të të ekonomike të shkëtare dhe të obligimet institucionale që në bërë në gjitha sferët, në e për të në gjëra si shtjemi në gjëmë në këtu, për faktin që në publikës ishte qeverinës nuk është përmbushu në ejtën e ndërtimit të njëjës pyqe. Unë të si për jam e si dhimit me evolën si subjekt privat që ekonomik në Republikën e Qeverisë, që pjesën dhe obligimit të saj në të tjetë, janë në përmbyllë. Sikon dhe besojnë që një kohë të apë është të shkullë të të përmbyllë dhe në Qeverisë vetë për mes organet të kacës në shkullës të kontratës. Ne morim për obligim që këtë punë ta në të nuk është punë që tashme e të mërë i së angazhinë formë, në është në rjetë të angazhinë para prapë, në vazhdimësi për të thërë që kjo punë të kryo. Diku shvisë si fondi veçantë që egziston për nevojat të tila, në qeveri ka mundësi që edhe të mesë të fasinë e të gjithë është kontarë. Në të një dhejme të gjithë. Një pjesë e dinë negocion, në ne kemi të kore dhe ndryshime në planin detalë të zonës, kjo është ere në autostradë. Duke më se pa vetëm interesin kompanive, vetë zonës të vetëm interesin e. Po ashtu kemi përgatitur edhe planin, ose projektin, një që nuk është obligimi, në është obligimi partneri publik. Kemi bërë në dazu në drejtë. Qëllimi i vizitës është si që edini, sot edhe zyrtarisht fillon fushata parazgjedhore për zgjedhjet e parakohshme 2016. Në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, një nga 5 shtyllat programore është përcaktimi i Bashkimit Demokratik për Integrim për barazi ekonomike, pa përjashtuar dhe angazhimin e saj në rrafshin e të drejtave dhe barazisë politike në Republikën e Maqedonisë. Jo rastisht sot nga zona e lirë ekonomike këtu në Tetov, fillojmë me fushatën parazgjedhore për faktin që përcaktimi i në ekonomik është që qytetarëve të Republikës Maqedonisë në veçanti, qytetarëve shqiptarë të mundësohet të sa më afër të kenë vende pune të reja, ku do të mund të realizojnë barazinë e tyre ekonomike në rrafshin e të drejtës për punë. Ne në kontinuitet kemi përcjell edhe në mandatet paraprake punën dhe angazhimin për ndërtimin e zonës së lirë ekonomike këtu, Kërçov, Struk, Likov e Gjetiu, në veçanti për obligimet që ka partneri publik për faktin që kjo zonë dallon prej zonave tjera për shkak se organizimi i saj është mbi bazën e partneritetit privat-publik dhe angazhimi dhe plotësimi obligimeve të partnerit publik në fakt të qeverisë gjithësisht të drejtorisë për zonat e lira ekonomike ka ngecur në pjesën e ndërtimit të njës ndërlidhse të zonës me autostradën dhe në pjesën e përfundimit të projektit për
prurjen e rrymës elektrike të mjaftueshme për të mund të funksionon në zona e lirë ekonomike, ashtu si që parashifet me projektin e saj. Dhe për këtë arsye, ne jemi sot që këtu që të sigurojmë, dhe me tha, menajmentin e zonës që edhe në mandatin e arshëm, ata që do të fitojnë mandatin si deputet të Bashkimit Demokrativ për Integrim, zotohemi se ato obligime dhe ato detyrime që ka partneri publik gjithësisht qeveria, shteti ndaj zonës së lirë ekonomike do të realizohen dhe të përfundohen deri në fund, që të mundet zona të vijet në funksion ashtu si që është e parapame me projekt dhe me marrëveshje. Gjithka më gjërësisht nga platforma ekonomike Bashkimit Demokratik për Integrim? Konkretisht kjo është fillimi, do të keni shansin gjatë të fushatës që në emisionet debative edhe më konkret të flitet për gjitha aspektet e ekonomike në kuptim të asaj që ka është përcaktimi programor. Qitë bruva i arben posle, apo mundëm? E po do. Arben, atë cilat ishin kërkesat ndaj, kërkesat e zonës, më konkretisht kësaj zone të deri të Bashkimit Demokratik? Në ratë të parë vlerësojmë interesin e shprehur nga ana e përfaqësuesve të BD-s që të njihen më përsafër me rreth të gjitha aktiviteteve të realizuara dhe të gjitha investimeve të bëra nga ana e kompanisë Normark Investment Group në kuadër të zonës së lirë ekonomike në Tetovë. Sigurisht që shprehëm edhe kërkesat tona që kanë të bëjnë radhë të parë me përmbushjen e kontratave nga ana e përgjegjësive në bazë të kontratës së partneritetit privat-publik, edhe nga ana e shtetit, respektivisht partnerit publik në këtë radhë. Dhe sigurisht që kërkesa kryesore është që të bëhet kyçja në autostradë, sepse siç e dini, ne kemi përmbushur të gjitha detyrimet e nevojshme që kjo zonë të jetë funksionale, tashmë është funksionale. Ka kompani e cila operon në kuadër të zonës, ka mbi 500 punëtor të cilët janë të angazhuar në kuadër të vetëm një kompanie në këtë fazë të parë, dhe sigurisht që duhet të krijuar kushte adekuate që të bëhet lëvizje më e lehtë, më e mirë për punëtorët, por njëkohësisht edhe për importin e lëndës së parë për nevojat e kompanisë, por njëkohësisht edhe për eksportin e prodhimeve finale. Dhe sigurisht që përmbushja e këtij detyrimi respektivisht kyçja në autostradë paraqet një ndër kërkesat kryesore që shteti do duhet të përmbushim shpejt.